يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل Pyetja radhës është kjo, nëse gruaja shtatzën shkon në kontroll dhe vërtetohet se mjekja i thot, fëmija i cilë është në barkun e saj është metmeta dhe është duke u zhvilluar si jo normal, si duhet të veprua në këtë rast? Doktoresha sugjeron që të abortohet, por çfarë thot Islami në lidhje me këtë? Fillimisht më duhet të përmendi se sa i përket abortit është e gjithë njohur se Islami është kategorik në kuptimin e ndalimit. Do të thotë aborti është një krim dhe kështu e trajton Islami. Dhe në përgjithësi është i ndaluar aborti. Por për shkak të llojeve të ndryshme të abortit, edhe Islami e merr parasysh këtë lloj-llojshmëri. Do thotë jo të gjitha abortet janë të një lloj. Ka aborte do thotë çat janë të padëshirën e nës, abortohet fëmiju do të thotë padëshirën e saj, dhe kjo është rast i pasashëm. Ka aborte që vinë për shkak do të thotë të formimit jo normal të fëmiju, si kërës është në pytje, dhe kjo e ka sëqarimin e vetë. Ka aborte të slat vinë si pasoj e rezikimit të jetës e nënës, dhe kjo e ka sëqarimin e vetë në Islam. Andaj, kjo që e përmendin me tani, jep të kuptohet se në esencë dhe në parim, abortin nuk lejohet, është i ndaluar dhe është krim dhe konsiderohet vrasje e fëmijës. Kështu e konsideron Islami. Mirë po, ka raste kur ka përjashtime dhe këto përjashtime bëjnë që të bartet vendimi nga ndaluara të kalonet në të lejuarën. Nga se kjo e lejuara tashmë është në rrethana specifike të domosdoshme për të mbrojtur një jetë, qoftë ajo nënës apo qoftë ajo fëmijës. Në rastin konkret që ka pyetur, do të thotë është vërtetuar se fëmiu është duke u zhvilluar në mënyrë jo normale dhe si pasojë e kësaj jo normale ka mundësi të del fëmiu me tmeta. Atëherë a lejohet të abortohet fëmiu apo duhet ta pranojmë çfarë është me tmetën e tij dhe kështu të kalojmë jetën e mbetur së bashku me të? Më duhet ta them se sa i përket abortit në këtë rast, dietarët e përmendin se aborti kur vije fjala për këtë arsye ndahet në dy pjesë. Aborti në fillim të shtazanis dhe abort në pjesë në dy të shtazanis. Si e divna me nda pjesë në partë të shtazanis nga pjesë e dytë, në Islam ndahet me ardhen e shpirtit. Do tëtë, si pas shpjegimit Islam, foshnja formohet dhe ngjitet në mitrën e nanës së ti, dhe zhvillohet një kohë të caktuar, pas kësaj kohë e cila është 120 ditë, pas kësaj kohë i vije shpirti, dhe Zoti frymëzon në të shpirtin dhe e bën tashmë krijesë të gjallë. Dhe vendimi për te është sikur se vendimi për një njeri të gjallë jashtë barkut të nënës. Prandaj, edhe vendimi shëretik për abortin dallon varësisht në cilën fazë është zbuluar zhvillimi jo normal i fëmijës. Në qoftë se zhvillimi jo normal i fëmijës është zbuluar në fazën e parë të shtazanisë, respektivisht para se të vijë shpirti, atëherë kjo ka shpjegimin e vet. Në qofë se ka ardhë njohja pas dhenjës e shpirtit, atëre si pas të gjithë djetarve përmenin se nuk lejohet të abortohet fëmiju përvesi me një rast. Në qofë se zhvillimit jo normal ndikon në jetën e nënës. Në duhet të ashtëruhet jetën e nënës. Mirë po, fakti saj do del i gjymtuar, fakti saj do del jo normal nuk e arsyeton asës e abort në ti. Nga saj, pa dushim i ka të metët e ti, por në bëgjitha mbetet kries që nuk bënd të vritet. Nga se, po të ishte kjo logik e pranuar, atëherë edhe njerëzit e qmendur që janë jashtë, do thot, nuk do të kishte spitale, asë nuk do të kishte vendet posaqme për të tretuar, por rrugdalja e vetme do të ishte vrasja e tyre. Pasta njerëzit e gjymtuar, për shembull në aspektin tjetër, jo në atë mental, në atë fizik, po të ishte kjo logik e pranuar, që të abortohet fëmiju për shkak të këtyre të metave, atëherë me të njëjtën logjik do duhet që ti vrisnim edhe njerëz të tjerë që kjo është krim padyshim. Njërin nga ata me vrash krim e lëre me qindra e mira njerëz rreth botës që janë të gjymtuar dhe janë do të kanë me handicape të ndryshme që ata e kanë jetën e tyre dhe të drejtën për të jetuar ato. Prandaj po them, në qoftë se është zbuluar se fëmiu është duke u zhvilluar jo normal dhe se ky jo normalitet do të ndikon në aspektin e tij fizik apo mental,
Dhe kjo është zbuluar pasi që i ka arë shpirti, do të pas 4 muajve shtatë zani, atëherë nuk lejohet. Është ndaluar, përveç me një rast, thash, në qovë se rizikohet jetë e nënës, jo shëndeti i saj, ka dalim, në qovë se rizikohet jetë e nënës, dhe kjo rizikim dëshmohet nga mjekt ekspert, specialist, jo nga një mjek, por nga disa mjek vërtetojnë se më të vërtet mbajtja e aktiv miu në barkun e nënës e rrezikon më tepër se 70% jetën e nënës. Në këtë rast lejohet abortimi i fëmijës pas kësaj faze. Kthehemi tek faza e parë. Nëse do të thotë është zbuluar nëse është zbuluar defekti në periudhën e parë të shtazanisë, atëherë këtu mund të themi dy çështje. E para, edhe zbulimet mjekësore e dëshmojnë këtë duke thënë se nëse vrejen defekte, zhvillim jo normal tek fëmiu në javën e dytë deri në javën e tretë, atëre mitra me automatizëm e përjashton nga se nuk e nje si nuk e nje, do thotë si qenje të pranueme për te. Andaj në 90% të rasteve mjek thonë se mitra e aborton vetvetiu pa nevojë intervenimi nga mjek të jashtëm. Kështu që nëse është fazën e parë dhe detektohet, do thotë në këtë fazë zhvillim jo normal ti, mitra automatikisht do të refuzon. Kështu nuk kemi nevojë të fol për këtë fazë. Na mbetet vetëm një fazë. Nga mosha 3 javshë deri në moshën 8 javshë, sikur të thonë mjekët, kjo është mosha më e rrezikshme e zhvillimit të fëmijës. Nga se është mosha më e ndihshme. Dhe në këtë moshë ndoshta konsumimi ndonjë medikamenti shumë thjesht nga ana e nënës ka mundësi më ndikon në zhvillimin normal të fëmijës të saj. Për këtë arsye, edhe në këtë moshë vrehen defektet që ka mundësi me i pas fëmiju. Andaj, kur kemi rritë ashtë dherin fund pasi sërimit të shkallzuar, i përmajnë tri kësila. Kësila e parë, është, nga se kjo është dhe qëndrimi islamit, dikujt i duket kësil mjekësore, për kjo kësila dhe islamit, cëla është në përputhje me kësilat mjekësore. Kësila e parë është që prindrit kënë kujdes, e në veçanë i nëna, në këtë periudhë, do thotë nga shqetësimet e ndryshme, depresionet e ndryshme, konsumimi medikamenteve të ndryshme, ushqimi e kështu me radhë, të ketë kujdes në këtë periudhë, pasi kjo është periudha më e ndihshme ku zhvillohet fëmiu, që mos et është shkaktuar nga pakujdesia e saj e që fëmiu nga një zhvillim normal të kalon në një zhvillim jo normal. E dyta është e njohur edhe shkencëtarisht se nëse këtë fazë vrehet zhvillimi jo normal i fëmijës, atëherë ka mundësi përmes disa intervenimeve të jashtme të evitojnë këto defekte. Ka mundësi deri në një shkollë. Në qoftë se është defekti i kësaj natyre, do të thotë ka mundësi, për shembull, mjekët thonë se është duke zhvilluar jo normal për shkak të një defekti, për shembull, ku e dynin në mëlçi apo në dorë apo në tru apo ku e diçka. Mirë po, në qoftë se nëna përdor ndonjë medikament të caktuar apo intervenohet nga jashtë, ka mundësi të largohet ajo, atëherë thimi duhet të largohet kjo para se të mendohet tek aborti. Shkojnë mas parë me fazën e preventives të ruhet, nëse ndodh, atëherë të mundohet ta përmirësojnë këtë gabim, këtë defekt, sa ka mundësi me intervenime të jashtme. Nëse nuk ka mundësi as e para, as e dyta, atëherë duhet që në tretën të themi kështu. Zakonisht, mjekët, në këtë fazë, kur thojnë se fëmija është duke u zhvilluar jo normal, kjo është e vërtetuar dhe shkencëtarisht. Mundësia e gabimit është shumë më e madhe se mundësia e qëllimit. Do të thotë nëse mjeku thotë se fëmiu valla është në javën e 6, në javën e 7, në javën e 8 ku e diunë dhe është duke u zhvilluar jo normal. Mos i shqetëson kjo prit më një herë dhe të mendojnë tek aborti. Nga se edhe shkencëtarët vetë e pranojnë duke thënë se mundësia e gabimit nga ana e mjekut në këtë rast dhe në këtë fazë është shumë më e madhe se mundësia e qëllimit. Nga se kam betur para fëmijës edhe mujtë të tjerë që ka mundësi ky defekt me kalimin e kohës të evitohet. Prandaj këshilla ime është që mos të ngutej me abort. Nëse insistohet me të vërtetë dhe analiza mjekësore është shumë serioze për defekt e fëmijës, atëra unë them kështu. Nuk guxojmë të mbështetemi në analizën e një mjeku. Nga sa i ka mundësi të gabon. Mirë, po në këtë rast preferojmë të formohet një komision mjekësor. Ose mjek ta formojnë apo njeriu vetvetiu ta qenë gruan e tij tek një mjek 2, 3, 4, 5 të besueshëm
E në qoftë të gjithë e një e japin, të njëjtin përfundim. E japin të njëjtin përfundim. Se më të vërtet, fëmiu është duke u zhvilluar në mënyrë jo normale. Dhe defektet i janë serioze të asaj shkolle, kjo është më rëndësi, dhe defektet janë serioze të asaj shkolle, sa që e pamundson jetën e fëmijut kur del në jetën e kësaj bote. Do të një çrregullim i madh mental, një çrregullim i madh tepër fizik, jo një dorë më të shkurtë, një dorë më të gatë, për këtë nuk guxon më të raportohet, por një çrregullim i tepërt fizik, pas gjitha këtyre shpjegimeve dhe pas gjitha këtyre kushteve, disa nga dietarët bashkëkor e lejojnë abortimin e fëmijut duke qenë këtë fazë, në fazën para dhënies së shpirtit. Besoj që kjo është një çështje shumë e ndihshme, andaj nuk duhet të miret fundi i përgjigjes pa konsultimin e fillimit dhe mesit të kësaj përgjigje. Për ne mund të them se, në qoftë se është zbuluar zhvillimi jo normal i fëmijut në periudhën para dhënies së shpirtit, dhe ky zhvillim jo normal është konstatuar nga një komision i besueshëm i mjekëve ekspertë specialista. Dhe ata kanë dhënë përfundim se me të vërtet dalja e këtij fëmiu në bazë të ligjeve të Zotit që ata i dinë janë të bindur, nuk është hamendje, por është bindje mjekëve se ky njeri do të del i çrregulluar në mas të mase mentale apo i çrregulluar të mase fizikisht. Ata thash ka disa nga dietar se me këto kushte, disa nga dietar bashkëkor me këto kushte që i ceka deri më tani lejojnë abortimin në e fëmijut, edhe pse shumica e dietarëve edhe të kaluar, edhe të kësaj kohe bashkëkor, edhe në këtë rast nuk e lejojnë abortimin e fëmijut, nga se dietarët kur flasin për abortimin e lejojnë vetëm me një rast, ajo është ajo që s'e ka më herët. Kur në mënyrë të sigurt rrezikohet jeta e nënës dhe e dim se vazhdimi i shëzanis apo lindja e fëmijut e qënë në ndit e vdekja, atër në këtë ras djetarët e lejojnë abortin. Ndërsa nëse është i lidhur aborti me defektet fizike apo mentale, psikike të fëmijut, atër thash shumicë e djetarë nuk e lejojnë, një grup i vogël e lejan, por këtë e lejan në rrethana te specifike dhe me kushte te për serioze dhe rigoroze. Aja që për mostalen shikuesën tash të hamendur, dhe të pa definuar në përgjithë, se cilën përgjithë të merë, mendoj, se përvoja ka dëshmuar, se në shumicë në rastave, kur mjekët kanë thënë të abortohet fëmiju, për shkak se është duke zhvilluar në mënyrë jo normale. Ne kemi këshilluar që të bëjnë sabër. Dura, ka mundësi të përmirësohet gjendja? One, nga përvoja ime po flasë, në 90% të rastave kemi ndryshime pozitive. Fëmiju, rezultant fëmija i shëndosh pa kur farë problemi. Nga se thash edhe shkenca vetë vetiu thot se do të thot konstantimi mjekësor në këtë rast është shumë minimal, shumë i vogël, ka mundësi të përmirësohet. Andaj kjo është do të thot ajo që duhet ta kemi parasysh, jo të gutemi automatikisht për një shqetësim të vogël ta abortojmë, nga se duhet ta dim ai është fëmia jot, ai është gjaku jot, ai është shpirti jot. Do thot ai, edhe pse nuk e ka shpirtin këtë moment, ai është i gjallë. Apo nga se zhvillimi i tij e ka një lloj gjallërie, po nuk është gjallëri finale, nga se si ka ardhur në shpirt atë. Prandaj njëri kur është kur e ka fëmin para vete. Para në fëmin e kitë gjallë para vete. Për çfarë rrethonan këtë botë e kishë mbyt këtë fëmijë? Për asnjë rrethon, apo për asnjë çka do të ndodh. Prandaj fëmiu pranoi çfarë është. Do të thosh me të meta, është sprovë prej Zotit, më sprovu ty se apo